Sistemi shkollor ka dështuar. Kjo është fjalia që marrim dhe duam të diskutojmë për ditën e sotme dhe këtu bëhet fjalë për një sistem jo thjesht vetëm në Shqipëri, por një sistem shkollor dhe mënyrë organizimi në të gjithë botën perëndimore, po them. Në një panel pedagogësh me profesor Ezana Guxhollin, Ermal Asimen, Tomi Kallandzi në studio. Faleminderit që jemi së bashku. Mjekun Altin Joka në Skype nga Suedia e përshëndes gjithashtu me status e her pasere ku e kritikon këtë sistem, këtë mënyrë edukimi që po ndiqet për fëmijët, po nga fjalia fabrik diplomash ku po parkohen fëmijët. Dua ta niset, sigurisht që ngacmon shumë e gjitha kjo. Në fakt është psikologu italian ka folur me një gjuhë të mpret, dhe e vërteta dhëm, po fatkeqësisht ato që thot ai janë shumë të vërteta. Unë vetëm kam një përqasje tjetër që vërtet është një situatë shumë kritike, por që nuk është pasgjidhje. Po mirë, po ta kuptuar thjesht. Pse fabrik diplomash dhe pse thjesht po parkohen fëmijët në përshkollat në gjithë, po them, Shqipëria, Europa, sa Shqipëria ka specifikat e saj. Ky brezi i lindur mbas vitit 2000, brezi Z-s që i thonë, është një brez i cili, gjdo brez barë specifikat e veta dhe është ndryshë nga i më parshmi dhe kuptohet gjithmonë është i kritikuar nga i më parshmi sepse nuk i shofin gjërat në mënyrën e tyre. Por ky ka pasur një hop në zhvillim, një ndryshim shumë më të madhë se sa brezat e më parshëm njëri nga tjetëri. Ky është brezi i teknologjisë. Brezi atyri që kanë lindur, janë rritur dhe janë vërtet pjellë e këti sistemi dhe social edhe teknologjik. Ndërsa brezi para këtyre, milenarët si quajnë, dhe më të në ata që janë të lindur më për para, ata kanë qënë pioner të teknologjisë. Dhe me thënë, ishin në një periud të midist, dhe ndërsa këta kanë karakteristik një loj distance, një mos dëshire, për të mësuar dhe për të përkushtuar shumë programeve mësimor, sidomos universitar, sa aty është eksperienca. Mënyrën se si janë aktualisht. Eksperienca ime, po, dhe çfarë kërkojnë ata është ndryshe nga që kanë kërkuar brezat e tjerë, dhe unë kam kaluar shumë breza në duar, që shpesh ne i shoj me syrin, po t'i shosh me nga ana e errët, që bëjnë këta, si janë këta, dhe është e vërtet. Brezi tani vjen në shkollë pa libra, me duar në xhepa. Brezi pret që informacionin që e gjen me kaq lehtësi, kaq të përpunuar në çdo moment me nga teknologjia, po kështu ta ketë edhe nga shkolla. Dhe ka një përqasje më racionale, më pragmatiste. I doj gjërat gati, unë duat që kur të dal nga shkolla, atë diplom që marr, atë njohuri që ka marr me ato unë të shkoj të punoj. Ndërsa përqasja e brezave para këtyre është e midis dhe ajo e ona krejt tjetër. Ne prisnim që në shkollë ne të formoheshim, të edukoheshim nga të gjitha pikpamjet, jo vetëm profesionalisht degën që kishim zgjedhur. Po një formim më i përgjithshëm. Më i përgjithshëm. Ndryshimet nuk ishin kaq të shpeshta, kaq drastike në brezat e më parshëm sa të këtyre këtu. Dhe po të krahasojmë gjithmonë brezat e rinj, flas për brezin ton, ata të më parshmit me gjithë se ishin pjesë e ndryshimeve, përsëri kishin dhe influencën tonë. Ndërsa ky brezi i ri tani është brezi që të tashme në përbalon vetëm si të tashme dhe nuk shef në të ardhmen, të gëzoj këtë që kam, thot, të prish. Të qeshtë, omi. Sepse edhe ardhme akshu është e pasigur, dhe këta karakterizohen nga ndjenja e pasiguris për të ardhmen dhe po të ledzosh. Po edhe këto këshillat që shenë për internet, jetoje si të ishte dita e fundit, bëjnë nga këto klisherat që... Edhe që në moshën time, prindrit janë më prezent. Edukator, kurse tani prindrit janë fansa të fëmijëve tyre. Tutor. O, prindrit janë tutor. Tutor. Unë i shikoj si fansa, do të thënë prindrit tani janë fansa. Unë shoh tutor, në universitet, në kuptimin që prindi vjen të regjistrojë fëmijën dhe e di prindi degën që do bëj fëmia dhe nuk e di fëmia. Prindin e ke në derë. Unë shoh këta generation alfa, do të thënë që kanë lindur pas viteve. Prindin e ke në derë për provimet. Po, janë fansa, janë fansa të fëmijëve tyre. Me tutor dhe fansa, okej, dëgjojmë shpjegimin se prindit janë për fansa të fëmijëve. Po, sidomos pas Generation Alpha, për fëmijët e viteve që kanë lindur pas vitit 2012, që tani janë 12 vjeç. Deri 12 vjeç. Deri 12 vjeç. Prindrit janë fansa, do më thënë, sillen si fansa me fëmijët e tyre, do më thënë, do këto popa tjetër, qa do, bëjnë autograf këtu, do më thënë, i plëcojnë qa do lojgjëje, nuk i lënë të mundohen,
plus edhe mendësia, sidomos zana e përmendje edhe pak. Po pse duhet i lënë të mundohen? Për shkakun se prindrit thon pse më ato që kam hequr unë të gjitha ato sikletë, pse duhet i kaloj fëmia im? Nuk mund të ja lej të mundohet. Por t'ia bësh si rrugë, domthonë t'ia bësh rrugëtim arritjen, jo ti tregosh direkt te finishin. Se unë shoh edhe me metrin që më vin në zyrë në për internship, e shoh që duan të shkojnë direkt në finish, domethënë nuk mendojnë që karriera është ka një destinacion, një arritje, nuk mendojnë që është maraton. Dhe shumica e trimve pretendojnë rezultate shumë të shpejta. Po ti dëgjosh bisedat? Pretendojnë rezultate që të shpejta, duan të arrin atë që dikush e ka arritur për 10 vite eksperiencë, duan të arrin për një vit e tjerë radh, kështu që mirë, çështje vetbesimi është kjo apo jo? Është nëse jo, këtu është pjesa sociale. Ne kemi edhe një fjalë të vogël ishte ta dëgjoj Altinin, pastaj Ermalin. Shoqëria. Së pari, opinioni im nuk është një opinion i specialisti, por nga përjetimi si qytetar, prindër, një eksperiencë jo, vjen nga Suedia. Po, si prindi tre fëmijëve që i kam kaluar të dyja sisteme dhe këtu dhe atje, unë do ta paraqis në dy pjesë të ndarë. E para benefitet që ka një nxënës, një arsimtar dhe një prind të dy sistemet, dhe çështja e dytë mësimdhënia dhe mësimnxënja, pra dijet dhe kultura që merr fëmia në shkollë. E para, benefitet janë të ndryshme në Suedi, për shkakun, kur flas për Suedin, në krahasim me Shqipërinë, për një prind, për një fëmijë dhe për një arsimtar. Një nxënës këtu, nëse më lejon të flas, po, të dëgjoj, po. Një nxënës këtu, çdo artikull shkollor e ka falas, goma, lapsa, selapsa, flet, çdo gjë, merr një laptop i cili përsëri i ka gjitha mësimet dhe librat janë të renditura që mos ketë peshë çanta, në shkollë edhe për facilitetet e tjera, në shkollë edhe pse fillohet në orën 8. Dhe dy herë fillohet në orën 9 zakonisht, prindit kanë drejt ta çojnë fëmijën në orën 6 deri në orën 6 mbrëmjes, sepse janë në punë dhe kanë një lehtësi. Pra nuk mund ta marrin orën 11 siç janë sot në shkollat në Shqipëri, që 11 tok pësuesi ja merr fëmijën sepse s'kan ku ta çojë. Kjo është e para. E dyta, edhe gjatë pushimeve verore, një muaj apo një muaj gjysmë ka të drejtë ta mbajë përsëri shkolla, edhe pse jeti në punë. Tjetra, në ciklin e ulët apo edhe më lart, çdo shkollë ka nivelin që nga infermeria, që nga asistenti, që nga psikologu, të cilat bëjnë 2 herë në matje të peshës, të aspektit të syve, të veshëve dhe i drejtojnë në institucione të specializuara vetëm për fëmijë. Kur shkon një fëmijë që në 6 në shkollë, atje ka mëngjesin, ka trekën, ka mbasditen, si në shkollë private, si në shkollë shtetërore, djali një biznesmeni të njohur apo një politikani dhe djali një fëmijë punëtor, po themi, apo një njeri uthjesht, ushqen njësoj. Pra ushqimi është identik në të gjithë qytetin. Dhe po ashtu shkolla private dhe shtetërore nuk kanë ndonjë standard të luajtshëm dhe është përsëri falas. Pra, si privatja, si shtetëroria paguhet nga shteti. Tjetra, edhe pse në gjimnaz, pra para gjimnazit, një fëmijë, pra një i ri, Altin, më fal që të ndërpres. Sigurisht, domethënë në gjitha shembuj që po jep, është e kuptueshme që standardi suedis është një standard ku aspirojnë shumë vende të tjera të Europës e jo më Shqipëria. Ndaj diferenca dhe krahasimi, domethënë nuk ka pse bëhet në këtë rast, sepse ajo që po diskutojmë është dështimi i sistemit dhe ky mjek italian kur flet, nuk flet domethënë për prakticitete dhe për kushte më të mira apo trajtime të fëmijëve. Flet për gjithë edukimin dhe mënyrën e sjelljes edhe në shkollë, po edhe për neve si prindër me fëmijët dhe që jemi dështuar, pra duhet një rikonceptim i tërë, thot ai. Po, prandaj dhe unë, prandaj ndava në dy pjesë, që pse edhe pse ka shumë facilitete apo benefite nga shteti, pra një fëmijë që merë që nga lindja 130 euro, ka anën dentare... Qar, edhe pse janë gjitha këto, çfarë ndodh? Tjere, për sëri nga aspekti mësimdhënjes dhe mësimdhënjes, pra dhe kulturës që merë, prindi është e vërtet që thajë, prindi duke si kur i qënë njërë mekanike fëmijët, për t'i hequn nga shpia, për të shkuar në punë, nuk ka presion në sistemin sot arsimon, nuk ka presion mbi fëmijën. Fëmia këtu për shembull ngel në klasën e dytë, në klasën e pesë, në klasën e gjashtë, në lëndë të caktuara dhe përsëri e vazhdon vitin tjetër dhe nuk bën provime të tjera deri në klasën 9. Madje edhe mund ngel në klasën 9 ai përsëri mund të kalojë gjimnaz, por normalisht i pas krediteve. Nëse merr kredite të larta, 300 kredite shkon për natyrë, shkon për mjek, shkon pra se shkollat janë të mesme, 40 shkolla që ka qyteti Malmos për shembull, të mesme, janë profesionale kryesisht. Të tjerët që marrin kredite më pak shkojnë për avokat, për jurist dhe të tjerët që kanë ngelur mund të shkojnë. Pra nuk bëhet presion fare. Çfarë të rezultojë në fund ata thonë? Ata shkojnë tek ta këtu ta aty. Nuk bëhet presion. Po nuk ka një shtytje. Në këtë pikë jo, prindër shqiptar kam idenë që bëjnë presion, ëh, te notat e këto te notat dhe te zgjedhja e degës patjetër.
Pra nuk ka një shtytje, duke mos pat një shtytje, në fund fare, ky nxënësi që shkon për elektrik në shkollë mesme mund të dalë inxhinier elektrik në shkollë lartë dhe merr një pat pothuajse sa një mjek, pra me diferenca të vogla, që një mjek, ai fëmia, ky fëmia në gjithë të progresi që ka bërë në shkollë, deri në shkollën e lartë, ka mësuar jashtëzakonisht mirë, por nuk shkoi një fëmijë të ketë në moshën 12-13 vjeçare një bibliotekë private siç kemi pasur ne në kohën e komunizmit, që ne me aq sa kishim mundësi kishim një bibliotekë private, apo pra, të nuk lexojnë, po thua, nuk lexojnë fëmijët. Absolutisht, dhe tjetra, prindrit kanë hequr dorë nga fëmijët, sepse po merren edhe ata me rritje sociale, po merren me punët e tyre, janë shumë të stresuar dhe shumë të ngarkuar dhe normalisht duke lënë vetëm fëmijët kanë të vetmen mundësi rrjetet sociale. Bashkëpunojnë duke futur atë Snapchat-in, formojnë një grup, fillon bullizimi në grup, fillojnë konfliktet, fillon TikTok-u, pra fillojnë teknologjia të përhapet kaq shumë dhe fëmia nuk ka ndonjë akses pse duhet që të studiojë ose të mësojë, sepse gjërat fika gati. Qartë, të dëgjoj dhe Ermalin. Prindrit kanë braktisur fëmijët. Fëmijët po parkohen në përshkolla. Të rënda të gjitha këto shpreje, i gjendë vërteta? Plasin në nivel... Po, në njërët ndryshme, se më dionë edhe ato që tha edhe profesor Esha, po edhe zotëria pasaj Tomi më përpara, nuk janë kundërshtim në këtë njëra tjetërën. Prindrit janë edhe fansa, fëmija sot është princi, princesha, dhe vanë thapësh në Facebook e në Instagram, shofë sa princa, princesha kanë Shqipëri. Bretresh. Dhe nga ana tjetër janë dhe tutor në sensin, po jo në sensin e tutorit të që i kontrolon, atë me këtenë nështë ta nuk jam shumë dakord, por janë tutor në sensin që jo se ja u imponojnë, por i marrin vendimet, sepse janë fëmijët vetë pa afë për t'i marrë vendimet. Kështu që i bëjnë të dyja role dhe nuk shohë kundështim të kjo pjesë. Duke ja pësut gjitha e bëjnë fëmijën të paf të reagoj dhe pasaj marrin ata vendimet dhe i kanë kurizin baj në shpi dhe në basi martohen. Gjithka, problemi këtu nuk është që ka dështu shkolla. Problemi është që shkollën e kanë dështuar. Shoqëria që e dështon, që e trathon, që e lenë balë shkollën. Sëpse do të kemi parasysh që karakteri një fëmije, personaliteti, mentaliteti një fëmije, filozofia e ti për jetën, aq sa ç'është, po është thelpsore, krijohet në ato vitet e para të jetës. Kur ti e çon fëmijën në klasë 5, në vit të 5, domethënë në 5 vjeç, 6 vjeç, e çon parashkollor në shkollë, lere pastaj në universitet, mos flasim se e dim se çfarë janë 18 vjeçart, 19 vjeçart kur vin në universitet. Ti si shkon? Janë? Ky është mohabet tjetër, pastaj po janë sot janë qullat, janë gordalaq, qaraman, të paaft për të mbajtur çfarë lloj përgjegjësie mi super. Vaj hallin edhe nëse na vjen dita që na paguajnë pensionet. Dhe jo të gjithë kuptohet, por një pjesë e rëndësishme nuk kanë vizion afatgjat për jetën e tyre dhe kanë objektiva të qesharake. Objektivat i për të kapim në i punë shtetë, qëllimi kërësorës si t'ja bëjmë lemësimin që shkëm kafe, tjere, tjere, por këto janë ato menaqet kërësorë, menaqet e vogla. Jo të gjithë, prapë, okej? Dhe nuk është problem vetëm shqiptarë, por është problem i përgjithshëm. Është qështë e përgjithshmërisë ndaj vetës në rratë të parë. Dhe këto hapat e parë të kësaj, të ngrehinën e madhe skeletin, karabinansi, të ushtë e ndërton familja. Problemi që kemi ditë sot, është që familja nuk para e kryen të lloj detyre, prindit nisen edhe nga ideja që okej, se unë kam vujt një jetën time dhe tani duhet ja plotësoj. Dhe çështja është ashtu, me që e bërë edhe pyetjen më herët Bjeta. Mendoj një fëmijë të cilit, për shembull, ka ardhur momenti që duhet mësoj të veshë këpucët vet. E ti thua, ajt se i vogël nuk i di dhe po t'i veshon. Po. Ditën tjetër, do ja veshësh prap ti. Sa ditë do ja veshësh? Sa vite do ja veshësh? Sepse ai asnjëherë nuk di. Gjithmonë është sa herë që do të bëhet gati për të veshë këpucët, sandalet. Ne kemi parë një djalë 20 vjeç që mamaja i lidh atletet. Jo, por ke parë plot. Pra, ka arritur një moshë që i ka e ka marr këtë përgjegjësi. Prit, por ke parë ama e përmendi zyshën përpara. Po ke parë plot 20 vjeçar që shkojnë në përprovime me mamin me vete. Ke parë plot 20 vjeçar që shkojnë me mamin telefonin dhe futet mik për notat e kësaj lëndë asaj lëndë tjetër. Ke parë plot 20 vjeçar që rrinë edhe vrasin mendin tashi që duhet i gjejnë edhe rrjetet sociale, rrin kuptimin fizik të fjalës, duhet i gjejnë dhe shokët, shoqjet, të kujdesen, që të mblidhen sepse fëmijët i kanë të aftë që dalin të krijojnë shoqëri me njëri tjetrin e tjerë tjerë. Dhe kjo çështja e këpucës, patjetër që mund të vijë një moment që do të rrohet ta mësoj se do jetë mami i rrotull. Por mentaliteti që merr fëmia që i vogël është ky, dhe është shumë i gabuar, që unë nuk kam nevojë të lodhem sepse patjetër që dikush do të vijë të më veshë këpucët, të më ngrej këtë, të më bëj gati krevatin, të më bëj gati ushqimit, të më laj rrobat.
Pra gjithmonë do të jetë dikush i cili do të mbajë përgjegjësi për mua, do unë s'kam nevojë të mbaj, dhe vetëm kaq. Dhe kjo nuk është rastësi. Kjo gjë nuk bëhet se mami, babi, shoqëria më do. Kjo gjë bëhet sepse është e drejta ime. Kjo është filozofia dhe mentaliteti që mësohet sot brezave të rinj. Dhe ti kur e merr një qenë njerëzore, 5 vjeç, 6 vjeç, sa duash me vite pasaj, dhe e çon në shkollë, dhe mësuesit i thua pastaj që kjo është filozofia që duan, duhet ta trajtosh me dashuri si princesh. Patjetër, si princ, si princesh, duhet ma bësh shumë më demoralizo, mos ma streso. Por ne harrojmë diçka të rëndësishme, domethënë po e bëre këtë gjë, fëmia s'ka për të mësuar ndonjëherë. Ti ai mund të mësoj me lidhputcët, mund të mësoj ndoshta edhe mund edhe të gatuaj për veten e vet. Por në thelbësisht, në mentalitetin e vet, në mendjen e vet, s'ka përcin asnjëherë i aftë për të marrë përgjegjësi për veten. Unë do të them diçka, unë kam shumë raste pasaj që tha, kam shumë raste që më marrin prindit telefon, a marr mamë çunin internship, t'ia japun lekët, që ti t'i japësh një rrog. I them unë, po si do të mësoj, do mësoj një fëmijë? Si më fal, jo, kjo tani kjo që ti duket si rrog. Që ti duket si rrog, që ai ti duket vetë i vlefshëm. I thash, si mund të paguhet dikush sa i mësohet me mendim që unë s'po bëj asgjë, sa i nuk është i vlefshëm aty në atë komunitet. Pra ideja është të vi për ndonjë trajnim. Të vi për internship. Okej. Për internship. Internshipi në software ti o bën as bën, në shumicën e kohës ti duhet të mësosh. Dhe prindi që ta motivoj të jep ty një rrugë, më jemi ne që ti tregoj atij që ai është i vlefshëm. Dhe çfarë ndodh? Unë nuk kam pranuar asnjëherë. Asnjëherë sepse i them, do të vishë falas, do të mësosh punosh edhe falas. Do të punosh në fillim s'bën, dhe me kalim e kohës do bësh. Do mësosh, do punosh edhe falas, do bësh edhe punë vullnetare. Të rinj tani mësohet që nuk e lvizin dot dorën pas morën lekët. Sepse i mësojnë prindrit, janë po dhe duan dhe të gjithë duan punë dinjitoze që nuk kupton drejtor diku ose nuk e di se çfarë. Unë e pash këtë temën e sot me për diskutim vetëm filani, filania që s'bën kaq se nuk bën ka mund drejtor drejtoresh. Unë e pash vetëm diku do të bëj edhe punë të tjera. Vetëm ta bëj unë. Do të jetë furaxhi dhe elektriçi. Ne jemi në nivel universitar, po Ermali më zbriti poshtë. Un kam një nip 2 vjet se ça bën 3 tani dhe unë e shoh përqasjen që ka gjithë shoqëria. Ata kanë biblioteka në Kanada, në Montreal. Ata kanë biblioteka dhe ka nipi im ka filluar të shkojë në bibliotekë që në moshën 1 vjeç e gjys kur zin të flasin mirë. I mësojnë të marrin libra, të ulen atje me njëri tjetrin, të lexojë, ai nuk fle pa lexuar libra. Ai ka bibliotekë atje dhe bibliotekë këtu ku vjen. Në një kohë kur shoqëria në përgjithësi tenton që ta lëshojnë teknologji të jetë rehat prindit. I jep telefonin, i jep në dorë. Emson të lidhë të pucët vetë, emson të hajë. Po atjetë që edhe në Tiranë ka shkollat të tjera. Po themë është shoqëria e shkecuar. Globale kemi diskutuar për Francën për shumë që është detyruar të është nëzirë një lishë për ndaluar për dorimin e telefonave nga fitë dhe vegjër. Unë duat tja bëjun kur më vjen këtu me, o, u i themë unë ma lo dhe qunin. Dhe Gotha më thot, mos thot, mos ma prish se me zi e fusim në këtë brazë. E mëson të presi, duke i dhënë thika druri, si do të thonë çdo gjë ta bëj vetë dhe ta bëj të përgjegjshëm. Po mirë, është një shkojnë 5000. Aty është masive, është kjo që tha Zotnia nga Altini nga Suedia, se dhe Kanada është shtet social. Po unë e mora nga përqasja filozofike që ti ta mësosh fëmijën të jetë të vetveproj. Dhe unë them të vërtetën, fëmijët e mi kshu i kam rritur, kanë pas një lloj qëndrimi gjerman dhe shumë gjëra thoshin, më thoshin atëherë. Shumë gjëra s'ja u plotsoja se doja ti mësoja ti bënin vet. Dhe kisha dhe dhimbjen, vinte edhe për qartësi ja u bëja. Po çfarë bëra unë fëmijët e mi 18 vjeç që hypa në avion dhe njëri shkoi në Amerikë, tjetri shkoi në Kanada dhe kur më vin prindrit dhe më thonë që merru një çik me fëmijën time sikur të ishte joti, këtu i them unë mos bëni krasi. Njëherë më duket zana sikur janë disa kështu pengje, pishmane, jo, për shkak të ne kemi qenë fëmijë, ne kemi qenë fëmijë dhe ekonomikisht kopanec 40 ditë jemi çuar në çerdhe. Po, një muaj ka shkuar çuni. Dhe kur do të thotë sa ajo koha që kur ti e dëgjon sot duket shumë e dhimbshme për veten tënde. Ne kemi edhe një fëmijë sot do që ato kohën e lejes, një vit të plotë, t'ia përkushtosh, të rishesh nga karriera jote, kush ka mundësi të rishet edhe më shumë se do t'ia përkushtosh fëmijën. Ta ke çdo gjë gati. Edhe tani është një lloj sepse ka shtete të cilët në Amerikë nuk e leje kaq shumë. Ndërsa Suedia, Kanada, domethënë kanë fjalën pra të gjithë këto për kujdesja, koha, gjëra që duan të ofrojnë, janë ca pengje që ne kemi pasur. Jo, unë kemi pasur mundësi t'ia bëja ca gjëra. Kisha mundësi t'ia bëja dhe nuk ja bëja, që të mësohej, ti fitonte. Dhe sot është shumë kjo filozofi dhe kjo përqasje është
shumë e përhapur dhe është në përshkolla të veçanta, se këtu kene nuk është e përgjithshme. E përgjithshme është që fëmijët i përkëdhelin prindrit, që prindi do të bëjë. Është që prindi sa sakrifikon jetën e tij, diplomave është ashtu po iki jashtë shtetit, po emigroi, se po bëj për vete, bëj për fëmijët. Që dhe kjo fjali, që duhet ta shikoj me fëmijë të vogël, vin, hyn në kafene, tym, duhan, rrëmuj dhe telefoni në dorë dhe fëmia çfarë bën rri atje si shuk. Ndërsa nëna duhet ta marrë fëmijën dhe ato 3-4 vitet e para duhet të luajë, të merret me fëmijën. Ka dhe një ose ja lëshojnë në dorë dadove, dhe është si status që ato ulen në një tavolinë më vete, familjet me dado me kështu që i kanë të përhershme, ndërsa dadoja me fëmijën ulet në një tavolinë tjetër. Ato janë momente që ti duhet të dash. Dhe kjo si pasoja pasojë deri që ne në 10 vitet e ardhshme do jemi by default artificial intelligence. Të rinë. Dhe pyetja është, ne ndoshta do prodhojmë një brez që do i dedikemi të miraj shumë saqë për mos bërë asgjë. Se në të ardhmen nuk do kemi nevojë për kaq shumë profesione saq kemi tani. Dhe pyetja është, në të ardhmen profesione të tjera. Do kemi profesione të tjera, po do jetë më e vështirë për të hyrë. Po pse të mësojnë tani kur ti në inteligjencën artificiale ti porosit një esë, më bëj një kështu, më bëj një tendit. Ne do prodhojmë fëmijë aq të mirë saqë mos bëjnë asgjë. Do prodhojmë fëmijë aq të mirë saqë mos jenë për asgjë. Jo, prap ti pandërhyrjen e njeriu do të jenë të mirë apo s'do të ke nevojë? Do jenë të panevojshëm. Do jenë të panevojshëm. Do jenë të panevojshëm. Po shikoj shifë evolucionin më përpara, ai depresionuan totalisht atëherë. Me këmbë me kal, tash ti fluturoj me aviona dhe me anije kozmike. Një nga pasojat tipike të ditëve sotme, tu flasim prapë për periudhën botërore, të gjithë kësaj mënyre sjellje rritje që kemi me fëmijët them përgjithësi, është Shqipëri pose po, se Shqipëri dhe ndonë dhe ajo ideja që kemi vujt ne prindrit dhe duhet t'ja plotësojmë ato gjëra. Kalamajt nuk janë kukulla që ti të knaqesh. Qose ke vendosë të bësh fëmi, ti ke një detyrë ndaj atyre. Dhe gjëja me letë që mund të bëj një prind, është t'i plotësoj tekat fëmive. Me leta. Ose ta bëj të gëzohet. Ai që është prind dhe dëshiron të sakrifikoj, duhet jetë i gatshëm të vuaj. Duhet jetë i gatshëm ta shohë fëmijën e tij edhe të rrëzohet, dhe mos shkoj ta ngrej, se duhet i mësoj që të ngrehet vetë. Kjo është detyra prindit. Detyra prindit nuk është ta trajtoj fëmijën të marrit lujë edhe sikur e ka lodër, edhe pastaj në moment merr celularin e ha mirëpafshim ose ti plotësoj gjithë tekat, dhe kur bëhet 20 vjeç vazhdoj t'ia plotësoj prapë. Do më shumë kollaj ti je prind që gjëja më kollajshme fare, ti je një prind që ja plotëson gjithë dëshirat fëmijës. Por çfarë je duke i bër fëmijës? Je duke marrë në qafë. Nuk është prindi mirë ai që ja plotëson. Tash i për të kthyer tek ajo tjetër. Kemi një trend jashtëzakonisht shqetësues gjithë këto vitet e fundit. Çështja e, domthonë, këto breza që ti ju plotson të gjitha, që ti ju ke mbushur mendjen që ke të drejtë për gjithçka. Gjithçka që ti do, se është brezi unë dua, dhe kur thonë unë dua, se e mbreti. Mm-hmm. Po. Jo, nëse ne kemi qenë brezi për shkak duhet, pra duhet bërë kjo gjë, duhet të shkojmë këtu, duhet bërë kjo gjë. Tani është brezi dua, unë dua këtë, dua kështu. Po pra, dhe ka diçka paradoksalisht. Kur fëmia sot, një fëmijë ditë dhe sot më thot unë dua, dhe thot me bindjen që mbaroj kjo punë se ky është argumenti, unë dua. S'ka më shtes argumenti. Kur e thotë unë dua, kjo nuk kupton unë kam të drejtën për. Kështu përkthehet në ditën e sotme. Dhe një brez i cili funksionon në mënyrë të tillë, paradoksalisht ose do e marrë atë që do e japin se ka mësuar shoqëria, ose edhe kur nuk ja jep, nuk lufton fare për ta marrë. Sepse konsideron që unë kam të drejtën, nuk më dha, më është bërë pa drejtësi etj etj, por nuk lufton. Ndërkohë që brezat e mëparshëm mund ta doni diçka, mund ta dëshironi, mund edhe mos ta thoni dhe prapë do luftonin për ta bërë këtë gjë. Cili është rezultati? Që rriten breza pa ambicie, rriten breza që e dinë që edhe kur nuk arrin atë që duan, është faji shoqërisë, është faji planetit, të tjerëve, është pa drejtësi sociale, është për efekt të kësaj, asaj jo po kapitalizmi, jo po shfrytëzimi njeriu nga njeriu, do të thonë material bazë për gjithë këto ideologjitë me frymëzime majtës ekstreme etj. Dhe populizmave të llojeve të tjera. Dhe fakt realisht po të shikosh në ditët e sotme niveli i depresionit, i stresit tek fëmijët është rritur në mënyrë të frikshme, deri në pikën ku fëmijët konkurrojnë sot në vende si Amerika, konkurrojnë, dhe kam lexuar pafund studime për këtë gjë dhe një pafund raste konkrete, konkurrojnë me njëri tjetrin fëmijët sot se kush të duket më depresiv se sa tjetri. Konkurrojnë, është rasti një shkolle që njoh jashtë, ku ishin fëmijët brenda klase që i mburreshin njëri tjetrit, un jam shumë keq, kam shkuar te psikiatri, kam filluar ilaçet për depresioni këtë atë etj etj. Sepse i duket që vetë gjëja më interesante ku në momentin që ti ajo ke plotësuar të gjitha, vetëm kjo ju ka ngel tash, bën gara se kush është më depresiv. Dhe fakt realisht janë depresiv. Se çfarë bën njeriu që të jetë pozitiv, optimist,
me energji, e bën puna. Dhe pse bëhet puna? Puna mi bazë në qëllimi, jo puna kopë. Ti do të arrish diçka, duhet bësh një punë caktuar për të arritur aty. Në momentin që ti ja heq njeriu punën, ja heq lidhjen e, domethënë, idenë që për të arritur diçka ti duhet punosh. Ja heq kënaqësinë. Ti mund të kesh këto gjëra pa u lodhur fare, ai nuk ka asnjë lloj motivimi për jetën. Jeta i duket bosh, i duket pa motivim. Dhe automatikisht ti ke shkeshkatruar edhe pjesën e mirëqenies që ka njeriu. Njeriu më i lumtur është ai që ka një objektiv dhe e arrin atë objektiv. Njerëzit nuk bëhen të lumtur siç janë duke ecën rrugë, doli diçka, po oh, sa i lumtur jam. Nuk ndodh kështu. Njeriu është i lumtur atëherë kur bie në dashuri me dikë dhe më në fund arrin ta përshafoj ta puth personin që ka 2 vjet që rri nga mrapa, ose kur arrin kur synon një karrierë të caktuar. Prit. Ose kur ka një objektiv të caktuar, duhet bëj një karrierë, duhet ndërtoj një shtëpi të re dhe kam 15 vjet që po punoj për atë shtëpi me djersë në balli dhe arrita ndërtoj atë shtëpinë e re të ëndrave të mia etj etj. Kjo është lumturia. Dhe këtë mundësi, për këtë lloj lumturie, brezave të rinë jemi duke ja ushduk. Jo si mundësi teknike, si mundësi psikologjike. Megjithatë, më fal, ka dhe një tani domethën ishte absolutisht shpjegimi plot shumë ashtu, por nuk mund të ndiej presion. Jo, absolutisht. Por mund të ketë përshumë të rinë nga shtëpia që po të shohin e thonë, ah, as pres nuk kuptojnë të rinë. Sa mrapa që ka këtë. Të loj personë, nuk pres nuk kuptojnë të rinë. Pa atër punë arë si ti bëjmë, a, kjo është anë i si të nga kuptojnë. Pra, analiza në vetë vete mund mos i heqësh presjen. Do dalon pak në kratë të brezit, tashit, duke, në mas publicitetit, lutëm në pjesën e tretë.